U rikthem në studio edhe thash krejt në fillim të emisionit në këtë pjesë kemi me fol për mbledhjen e asociacionit të komunave e që kësaj radhe ka qenë pak me tensione. Diskutime mes pozitës e opozitës dhe për këtë kemi me diskutu edhe me dy kryetarë të komunave gëgjat më dha në vendin tonë edhe që përfliten shumë për punën edhe për gjithçka tjetër që ata bojnë. Në një lidhje direkte kemi Balimua Rema, i kryetar i Suharekës, si dhe Shpejtim Bulliqin, kryetar i komunës së Pëdujevës. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Nuk e di nëse po kemi probleme pak me ndëgjimin. E thash, ka pas një përplasje pak a shumë në mbledhjen e asociacionit të komunave. Çka sakt ka ndodhur, zotri Muaremaj? Pa mi e thonë drejtë, nuk se me thonë që është konë përplasje, pa nështë është konë e kena pas pak një tensionë më të lartë. Do më thonë, mbjedin e komunit është aprovu rendi ditis nga kryetarja sesionit, nga Agim Aliu, dhe kështu që mas andej pas që ka kalu, do më thonë, rendi ditis, atërë disa kolegë tonë, do më thonë, të Livizit Vetëndose kanë kërkuar me shtu një pikë të rendi ditis, mirë po, atërë mas që ka kalu rendi ditis, nuk e kanë patë arsyeshme shumica me kalu, do më thonë, e pikë rendi ditis, dhe kështu që kanë filluar disa tensionit vogla mes pozitis dhe opozitis. Zotri Bulliqi, ju që shesheni këtë pjesë, ka qenë vetëm tensione të vogla që shpo e thëtë Zotri Muaremaj, apo ka qenë pak më të mëdhaja? Mirëmëngjesi juve dhe kryetarit Bali. Që këtë vërteta, ne ka kohë që kemi parashtru një kërkesë që brenda bordit të asociacionit të komunave Kosovës, ka kemi një përfaqësues tonë, një antar tonë, i cili si pas regulativa ligjore në fuqinive në atakon si subjekt politik, me që jemi subjekti politik i cili tash më kemi 6 komuna në qeverisje, dhe konform kësaj në atakon të kemi një antar, dhe kërkesa e në qysh në fillim të akimit, ande pa u aprovu rendi ditës dhe atë kërkesa bëra unë e namën të kryetarve që vinë nga rallë të Lëvizit Vendose, që të futet në rand ditës kjo çështje dhe të kërkohet që ne ta kemi një antar, një përfaqësues tonë në bordin e asociacionit të komunave. Dhe ishte edhe kërkesa e dytë që doli nga kryetari i komunës së Dardanës, që të bëhet antarësim edhe i 4 komunave veriore në asociacion, dhe sigurisht nuk po aprovu kjo kërkesa jona, me një arsyeshmëri shumë thjesht që në fillim, do më thonë, mandatit bëhet kjo gjo, tash nuk ka kohë më po, gjë që nuk ka asë një mështeti ligjore, asë statutin e asociacionit komunal, nuk thët diçka tillë, prandaj u vrej që është një tendencë që kjo kërkesa jona të më shkojmë atutje dhe normal ne e dim gjithë që ato në shumicjen këtë kjoja dhe a kjoja më në tja që të nështë normalim një votimin të raste dhe me që aja ishte pa një pozë të gjore të arsyshme atër sigurisht që u shpreja pak nësia jo që në e farforme nuk po respektuat aja që në fakt është të shkurë në statut një asociacionit komunat të qësë. Po, fillimisht përshëndetje dhe premije kretarë, deshta më ju pytë diçka Zotri Bulliqi juve, pasta edhe Zotrin Muaremaj. Zotri Bulliqi, ju përmendët pra që ka qenë thjesht një kërkes, po edhim që në atë mbledhje, pas ju parashtru kërkesa, realisht të këta, po mendoj kretarë tjerë, kanë qenë të pajtimit që tashmë komunat janë pjese asociacionit. Ndërka që një kërkese vetë vendosis ka qenë edhe është deklaru pastaj që ka qenë për të largua realisht vëmendjen nga zhvillimet e fundit. Kështu ka pas deklarime më pastaj, por si ka qenë konkretisht, ka erdhi kjo kërkesa që të bëtë pikrisht atëherë dhe pastaj soli dhe në disa mund të imi një situatët tensionuar? Ne mund të jepim ka dojmë, ka e këti procesi, por nuk ka qëllime tila. Zoti Muaremaj, po dhe të tjerët, në asociacion, e din që ka tashë një vetë që ne kemi kërkuar, që të najapët përgjigje që a jënë të antarësura këto ka të komuna në asociacion. Dhe tjeni shumë bindu në përgjigja që është nga kryetari i asociacionit është shumë qesharake,
të duhet me këshyrë me kërku qasje në dokumentacion zyrtar të NIK-ës, sepse na jemi të regjistruar në NIK. Në në diçka banale që nuk e di cila është arsyeshmëria, dhe e dyta që është një dëshmi që edhe Zoti Marema e din, raportin financiar që ne patëm para veti dhe cili është publik tashmë, shef ne janë të gjitha komunat përveç komunës së Zveçanit, Leposavicit dhe Zubin Potoku që fare nuk ekzistojnë në rangimin e atyre komunat cilat të mbu pagesën në antarësis. Shpaku, kështu të raporti financiar që ne patëm para veti tashu, që kanë në përmenë, këta unë nuk e dim, të tas me dokumentacionën zyrtare. Dhe kjo ishte arsye dhe një dëshmi mjaftueshëm që realisht këto komuna në fakt nuk jenë të regjistruara. Dhe sot e kësaj dite, cila është arsye, nuk e di, aja që vërejt është fakti që Mitrovica Veriu të kishte një pages dhe ishte në atë liste me komunal, në atë raport financiar. Kështu që ne tash nuk podia duhet me fol me fjalë, a duhet me fol me faktet cilat na kanë ofruar neve si pjesë atij asociacioni. Prandaj unë do të isha shumë i lumtur nëse qëndron kjo. Që vërtet janë të antarësuar ato komuna, mirë po nëse ato nuk janë të publikuar edhe në raportin financiar dhe gjona tjera cilat janë ato, mendoj se diçka nuk është në rregull, nuk po di. Ose është më shefi e transparentës nga ona e kryetarit të asociacionit për ka qështë bordit të asociacionit që dojnë me mbyrë këto, me majnë mbyrë me mësë me dhëmë transparentës me atush me rëfti materiale dhe rëftësaj të dokumentacionit të ashtu. Përdi, edhe së përdi e qëfar sekreti është. Mund ja më rana këtë kësaj pëse nuk bënë transparente. Dhe cila është arsyeja për shkakun fundja që ka një vit dhe më tepër që është dërguar kërkesa zyrtare për të na treguar, na vonë përgjigje zyrtare që janë të antarësuar apo s'janë të antarësuar. Dhe kthimi i një përgjigje çast banale që çasën dokumentacion zyrtar sepse kërkesa ishte për mos çasën dokumentacion me ditë a janë të antarësuar apo jo, do duhet të na jem të rregulluar me një rregullore të mikut apo të tjetë të mikut asaj, po të dhe atje të duhet me shumë në marë leje për më qasë në dokumentacion zërtar të asociacionit, kjo është e ma shumë së të banale atë në pasë. Po, Zotri Maremaj, i dëgjum disa akuza për i referohem kështut të Zotri Bulliqit se nuk ka pasur qasje për të marë vesh nëse janë apo jo këto pjesë asociacionit. Qa me ndonjë, apo ajtojnë edhe ju, e dim që ju keni qenë realisht në këtë diskutim që është bërë, ju keni qenë nga pjesa që keni thënë që tashmë këto janë pjesë asociacionit, po me ndonjë edhe që nuk jesh dukur një vendim apo një kërkesë se drejt kjo e vetë vendosis në atë mbledhje. A mund të kemi edhe një qëndrim të uaj e ndidhur me këtë? Ja, une po foli tashmë një përgjësi pak më të madhe se Zoti Bolliqi, pasi që jam edhe pjesë e bordit, që qëni, katër komunat e verit që janë pjesë e sesionit të komunave të Kosovës, e paguin antarësi, aja pun nuk mund më fshef, nuk mund më sot me registru e nesër me hek, shto që janë pjesë e sesionit të komunave. Unë e kësha lutë Zotin Bolliqi, do me thonë që ne duhet me ndru statutin, edhe aty e pra aty s'kem pas më s'kem ndru statutin, nuk është po e gjatë, vitin e arshëm kemi zgjedhje komunale. Kjo është ndryshon çdo 4 vite, nuk mund të ndryshon çdo 2 vite. Në qovë se sot e dy kryetarët komunave të PDK-s ose të VV-s ose të dikujna i bashkohen aleancës, në nuk mund me thonë që sot tash e kemë 7 kryetarët komuna dhe kërkojmë ndru statutin. Do më thonë kjo vlenë çdo 4 vite. Shkur zgjedhjet që marrë, zgjedhjet komunale, edhe caktuar do më thonë pjesëmore se përcakton statuti, jo na, jemë të qyshës në parapane, kështu që unë kisha me thonë që në po kohë e gjatë presëm edhe një vjetë edhe vazhdojmë me punën, të shohëm e sa komuna, kush me merë komunat ma shumë dhe kush me bëhet kryetar atartë bordit. Edhe njerë për mduket kjo shumë e jo në regull, do më thonë marë dhe aty që me pasë nësi probleme që këna pasë atit, unë nuk kisha me thonë që jo këmë di qëra problemi ma, do më thonë në politikë ndodhin të gjona, mirë po, nuk është po e gjatë brana vitit, mujnë me ndryshu gjonat edhe me këshirë kushe, jo e dhe një rastën e fundit kërë, ishë ministri i punëve të mbrojtshme, sekretari i PD-jeve, është thonë kryetar i bordit të asociacionit dhe nuk ka pas ndryshime më sa ne, kështu që nuk kemë nevojë me shku ndryshime, do të më konë më të qetë, do të më konë më bashkëpunës, do të më punu bashkë dhe me ecë për para. A keni marrë... Edhe njëherë po thamë, do me thonë, nuk mundin sot dhe në qovë si janë antarësur nesër mi hek, janë të antarësur në 4 komunat e verjot, mujnë me marrë dokument zyrtar me lypë që janë, mujnë me këshyrë dhe pagesat që i kanë në komunat. Shqipa unë pagesën e shqipa në Zotë Bolliqi.
Mirë po statutin nuk mund me ndru kur dojmë dhe qysh dojmë na. Për këtë pun duhet pyetim dhe juristët në aspektin juridik, po jo në sekretar komunal. Ne, me gjithë respektin, po ne nuk jemi ka kërkujmë me ndru statusin. Ne ka kërkujmë një drejt legjitime që tashmo nuk është edhe nuk bëhet fjalë për ndrem kryetar komunal, ose kalim për një subjekt, një subjekt tjetër. Bëhet fjalë për dy kryetar plus që janë legjitim, legal, që kanë dalë pe zgjedhjeve, cilat janë majtë në dy komunat, përka që katër komunat, në veri të vendin dhe kanë dalë dy kryetar komunat. Dar po me shumë sinqet, nëse juve ju ta thënë me qenë pjesë antarë i bordit, me tri komunat që qeveris në nivel Kosove, si nuk në ta thënë neve për shumë me konë antarë i bordit me 6 komunat në nivel Kosove. Prandaj, nuk qëndrojmë... Në antare, si duket e kemi një shkëputje, po të një qëndrim të ti të vazhdueshëm, pra që të njëjtat nuk janë. Ndërka që edhe një reagim tjetër nga kryetari i Suarekës, i cili pra eri theksoj prap që qëndrimi tyre është që të njëjtat janë aty dhe si pjesëtari i bordit një gjetil dhe mund të konfirmohet. Por që një debat i cili e pamë edhe qysh solli tensione. Po, pak më herët në dalje e pamë edhe videon që pikërisht ishte nga dita dhe kur është mbajt mbledhja, edhe që ka sjell tensione, po që zotri Muarremaj që e kemi në dalje, tha që kanë qenë disa tensione të leta. Po flasim pra për këtë video. Është përfol shumë, është përfolur shumë kjo video në media. Po atë pastaj edhe konferencë nga... Këto realisht ishte një mundësimi, një diskutim mes kryetarit të Kamenicës, zotrit Raimaj dhe kryetarit të Drenasit, i cili pas taj duke vazhduar të mbroj madja në konferencë që pat realisht pas këtyre pamjeve dhe këtyre deklarimeve pas reagimit të Kadri Raimaj, pati një konferencë ladrovë që... Po, që e thiri ekskluzive e kështo të shpejtë. Po, për këto zhvillime. Me disa reagime që është dhem veç kryetari ladrovësi me i bo. Me disa terem ato në portretizu në njërën më të duhur të mundshme situatën. Tash për pak, sigurisht kemi me i pas edhe njëherë edhe kryetarët, edhe vetëm pas pak kemi me pas edhe drejtorin asociacionit komunave, ku kemi me diskutu më sakë se që ka ndodhë. Kështu që tash për momentin i kemi edhe kryetarët. Kryetarë në falni e patëm një shkëputje të shkurt, kështu. Po, është në vërtet edhe dashtë në fytë zotin Bolliqi, që të tha qëla parti përfasohet me tre kryetarë, që të atë komunave aty. Nuk e të gjova mirë? Pëthat më herët e qëla parti përfasohet me tre kryetarë të komunëve, do më thonë, asë një parti nuk i ka tre, do më thonë, Alianca i ka 5, dhe shkojmë ma tutje, PDK-ja dhe LDK-ja. Që ka, do të Muarremaj, nëse Alianca me 5 kryetarë komunësh e ka antarën e bordit, qëla është arsye që vëvë mos të ketë një antarën bord me 6 kryetarë komunësh. Kjo është problemi. Dhe qëla është arsye e frikës ose rrezikut që vëvëja ta kesh një përfaqësues vetën. Nëse mundet një klokë, një qakja e rëndilokjo, po qakja e kjo partesh. Nëse mundet një partesh, ta kjetë antarën e bordit mrena, qila është arsyeja që nuk mundet VVE-a me pas një përfaqësues vetën e bordit. Dhe qka është kjo frikë, nuk përdi qila është frika që mos tjetë një antarë i VVE-s mrena bordit. Pra ndaj, kjo bën edhe lënd për të kuptuar shumë, edhe për të shuar shumë, zoti Mali, për arshyë se na po shumë që ka mungis të tërsishme transparentës mrena për mrena kia të të qëni, përëndaj, muë, po edhe kolegët e mi, na bënë me dëshu që kjo është arshyëja vetme që ju në i farforme do një me majtë mbyllur bordin asociacionit. Përëndaj, unë mendoj që justifikimet që në po në fillin të vitit, nuk ka mundësi më ndryshu, shka mundësi më këtësu, aja nuk është asë Bibel, asë Koran, a këtë ka mundësi me ndohë kjo punë. Dhe e dyta, që është tja e këtyre tri komunave, do t'i bale, jo këni pas materialin cilë e nëllën këmë pas para veti. Jo, ma thune dhe t'jeni shumë sinqert, ma thune a egzistojnë qatë listën e raportit financiar që jam në atë qëtëre tri komunave për cilat po thëni që në të ndarësume. A egzistojnë më në ati raportit financiar. Në atë raport financiar e patë ndorë, e patë në para veti, e kanë edhe gazetarët, e këmilon në ditë edhe gazetarët, e kanë marë edhe gazetarët. Pandaj, une do të kisha da shumë që tjetë kështu që shlu po thani, që ato t'jemë pjesë asociacionit, sepse për që ta dhe jemë ka luftojmë, që me qenë pjesë asociacionit. Mirë po se di cila është arsyeja e tendentës për me mujtë me imshef gjonat, ose me majtë sekrete gjonat,
ose me dal ma vonë me dokumentacion e shtese, e kam pagu, e s'kam pagu, a në fakt në raport financiar nuk e kene. Tash nuk di që shpo thëni kam pagu, e nuk e keni fut në raportin financiar. Tash edhe kjo është një lëshim. Do më në është një qysh me thonë, një manipulim i qatë në antarëve, qatë i këshilit për gjithëshëm që e përbëjnë qatë stacion. Nëse komunat e Leposavicit, e Zubin Potokut dhe Zeçanit kam po pagesa, dhe në raportin financiar që neve na keni qitë për para dit, që në atje ke pasohen, që një të raport e patën për para, nuk ekzistojnë këto, të radhitura këto komuna, atëhere prapë të shprojt pytja cila është arsia, pëse nuk jenë dhona të financat tyne, në raport financiar, në anën të tërë pëthëni, kanë bërë pagesat financat, të shpedhiju në këtë qashti. Shpetim, si që në gjonat nuk mujmë mi fshef edhe me dasht, në mujmë mi qyrë pagesat që në bërë vitin e kalu, edhe sot komuna kanë bërë pagesat këtë vit, në ne. Në dy, nuk kem nevoj më frigu kërkush për kërkujna se jem të jetu në demokraci. Edhe në demokraci nuk ka mundësi tre kryetarë mi bloku të trojët kryetarë të komuna. Sa tre kryetarë më konë më jëllë në balë, e këta tre kryetarë, jo tre, po gjasht kryetarë. Po, a ditin konë tre, shkëti e më. Jo, a nuk përjetë sa të kryetarë të veriut, apo qka është problemi, s'pini? Jo, jo, a ditë po do me thonë... E që një e ata të kryetarës veriut, janë edhe vini nga të kryetarës. Një onë që e një veriun, po unë e një dhe Rani Lukë, nuk e kam atë problem, se po jetojmë demokraci për mu janë komunat barabarta, edhe me Suareken, edhe me Povdojevën, edhe Prishtinën, po në demokraci nuk shkon pakica që dëherë me bojkotu edhe mi anullu takimet që i manë shumica. Edhe mjerë po ta statuti, shpetim të lutë e mune të ndëgjova, statuti nuk mund me ndryshu kur dojmë dhe qysh dojmë na, thash dhe më heret për thamë të lutëm dhe më thonë që nuk ka një kod gjatë, jemi edhe katë edhe një vite kemë, mas një vite bëa të rënditja tjetër, kush i fiton një pari, ku mune ma shtëm kush i dyti, kush i treti, edhe shtë dherë është njoj parapan për minoritetet më konë në bërë, që është janë parapan e 2, 3, 1 dhe 1 shkon, aja është një regulore sa vetë janë në bërë, që nuk mund na mishtu kur dojmë dhe qysh dojmë, po juve që ju ka metë marak, juve të vëvës, së kur të doni, jam shoj venin, unë jam antari bordë dhe të, jam shoj venin edhe hajtë dhe hini, edhe knashtë që këni knashtë e sot të qera. Që që bale, në ti falimderit për kitë zëmërë gjësi, po në nuk i ka kërkujmë që ti në shoj venin, dhe pëse ti majë venin të në, nëse ta kërë në shatë. Po që ka metë unë jam marë që jam shoj vishme se pas problemen këtë venin e Kosovën tonë. Unë e të gjëmë, na nuk jim ka kërkujmë diçka që s'na takon, jim ka kërkujmë diçka që na takon. A ke mundësi të ma thush, edhe mu, po edhe publikut, me cilin nën, statutit të asociacionit është ndalu me që kjo, që nda mos me pas prezenc me që kemi 6 kryetarë të komunav. Veç ma thuj, qitë nën, qitë pikë, edhe të të publiku, lutëm, ma thuj nënën, pikën që nën ndalën. Që ta shkë gojë nënën, si qo, shpetim, lutëm. Na njëmë me ty dhe si depotent parlamentin e Kosovës, njëmë e së kërëtarë. Na jemë kolegë mirë, edhe po vje shumë keqë këtu të kërësyme disa gjoma. Ja, më shumë mërzit, të kam atë problem, unë. Unë me profesion e mushtarak, dhe njërë, po të thamë, nuk jam jurist, mu paskon jurist, banu aki ja këta zonë venë, nuk të nëjë kërëtarë komunës. Po, unë është drejtore e asociacionit, që kini se 24 vjetë, 5 vjetë veri, ju që kini bo. Ose oto është me dalë kryetari i asociacionit, edhe me arsutur të sene, jo t'i bali po në regull, unë e kom respekt. Unë e po të e fjallin, kështu, po të e fjallin, vishpak, po të e fjallin që zhjetë të ashtë Malion se e fiton një 13 komuna, kështu që unë e kam okon kryetari të bërë të sene. Jo, bali, unë e përkrahi ty, që atë moment që ti pëtësoj shkushe se ti e di që të kom shokt mirë, edhe e ki përkrahi në teme, por jo në formën manipulative që fare bënë Sazan Ibrahimi. Po, fatkesisht edhe kryetari asociacionit, sepse është pars i këti pozicioni, që duhet me orientuar me drejtë. Do sani të i kaloj të dojo, shqo. E kemi kryetari asociacionit një dhe kryetari të matë fitu në Republikën e Kosovës. Oshë një kryetari shumë i mirë, të lutëm, edhe kam fitu me shumëmis, me pas fitu në alion, sa nënë, unë si jam kështë alion, më bo ata kryetari, shna bo une, po kam fitu ma shumë komunë, edhe lindë pjatë, Demokraci, janë do gjona që dashtë dhe mësë dashtë të më duhet mili ju. Pale, une e kam qartë këtë punë, sepse na nuk jim ka dalëm një ligjin dhe një regulore,
në fuqi. Na jem ka lypim mrena regulores ato që farë në atakon. Kur gjithë jem ka lypim më tepër se sa ato që në atakon. Nese ty të takon që Alianz me 5 komuna me qenë antari i bordit, që shtrojt pytja cilë është arsye neve me 6 komuna nuk në atakon me qenë pjesë ati bordit. E para, e përta. Këtë një bo mas të i vitë dhe rëto komuna se këtë pas fillim. Këtë një është rëziko, do, pa i kemë e bordë në 6 komuna jem, 6 komuna jem të qeverisë. Ta është në tregon, cilë është rëziko i ati asociacioni nëse është një antar i nga ratë e kryetarët vëvës në atë asociacion. Dhe më thonë, nëse ka di shka për mund shkep në regull, jemi kalëzën që po dojmë pojtë sekrete, po të përse që ka sekrete. Jemi thuaj se kretë si në fond, po zë të rëmare maj? Jo, të lutëm, vështë të thamë. Nuk mujmë në njerë, për thamë, njërë publike, nuk mujmë në kërdojmë dhe qyshdojmë. Qofë se shtashe, për shumë dhe vej, i ka 6, e nesër, Alianca e ban 7 me ndryshu ma zdo 5 muje, nuk në të bënë... Po nuk mune se ata kanë dojnë me zxedhe, ka nuk kanë ndryshu pe i subjekt në subjekt, kanë dojnë njës me zxedhe, kemi moj zxedhe. Nështë ta kërjojmë dhe 2 komunat 3, dojnë me kërju mushtishtin komun, për shumë dhe zhurin, dhe fitojmë, na ata është për dojnë në partë mas në vjetë. Po ju nuk përnë bukur, po pëse mos me hi, na ju pranojmë, pa kur fratë e Unë e ju thashtë, statuti nuk e lejon këtë punë, lutëm. Po ma thuj nene në pikën, vesh ma thuj nene, qëli nene ndalon, qëla pikën ndalon, edhe jem rejhull të që, unë popinla. Ma thuj, qëli nene? Pa që qëpë, unë e njerë për thamë, ju mëni me kërkuqasin, me lezu statutin edhe me lezu edhe me qyrë me kërkuqasin, pagesat që kanë zonë të ashtu. Ju e patë shumë mirë shërimi kërëtore të adite, ishte po kjo shërën që fare ju pe bëni. Po ma thunin, po, enin, piken, që kjo nuk e lejon, okay, jemi krejt në fund, se minutajën po? Edhe e kemi kalu pak, por që gjithësëse unë e vlerësoj shumë që ndajtët këtë mëngjes bashkëmeni. Po shumë i mirë, definitivisht. Të shohem nëse vitin ardhë shumë, vetë vendosja ka me pas ma shumë ullëse, nëse dhe ju keni me qenë ka të zamërgjerë si Bali Muarema i me jalë shuni ullëse, që e tha unë jam i gatë shumë me lëshu për juve, veç me uratu. Gjithësëse... Ja, dhe po ball me këto probleme, me këto manipulime, me këto, na duhet më konë bashkë dhe me hezë bashkë dhe me zhvillu shtetin bashkë. Po, shumë falimderit edhe një herë. Po, na që bashkë kemë përgjim për bashkë, po jësë për nefë një mundësim. Gara është duar, une me vla, me dalgarë kam qëfë me fitu, është procesi natyres ke punë. Po. Mirë po shqimi në zredhët të ashme, në vitin ashme, në zredhët komunale, edhe pësoj që apet duhet për lafaqomi, të akshyum që la... Prap kemi mi u prit me një debat në emision. Unë e kam plan, që zërë të ashtë me Alianza me dollë për para, mësë partit me Trumpë, mësë komuna me Garur, me Marë, edhe më ponë kërëtarë. Edhe më ponë për qita, a më për dhe vend. Mirë, falinderit shumë për ndryshës të tribuliqe. Ja, tutëm, porësine fundit e kam. Porësine, shpektim, to kemi e boj juve dhe vend të dëmë të zërë të mëllë, me shana. Kështë e kërëtarë se zë tok, thash kemi e bo, ju e vëvën zetë komunalë. Ja, shi që, unë e besoj që nuk kam e qenë kohë e gjatë kur kemi mu matë, edhe shi qërë që i povje kjo kohë mu matë, edhe na respektojmë vullnetin qytetarë, edhe po punojmë që me respektu që atë vullnet, ta shumë. Mirë, faleminderit shumë. Zotri Bulliqi, për ndryshë Arben Ameti tha që një faturë kena me ta dërgu për shkak të vendosjes produktet, marketingu. A më jam të pi kafe, në kafe jam. Atëre, qëre, kjo është diskriminim, unë me pazit që zotë ka qëmë, unë kështë amor një kafe, kështë amor një kafe, kështë amor një kafe, kështë amor një studio, bashkë me kafe dhe kemi me zotë ma shumë. Falinderit shumë edhe njerë. Po, ju presë, në ditë më barë, mirë pafshim. E thash edhe në fillim që me njëherë pas intervjisës e kryetarve, do e kemi edhe drejtorin asociacionit të komunave, Sazan Ibrahimi, që është bashkë me neve, kështu që po e mirë presim në studio.